Të shohim të marrim opinionin e një personi të ri, se tani po shikoj që është një vajzë e re aty që po vjen. Përshëndetje, uroj që ti jesh mirë. Kam një broshurë nga shoqata shqiptare shpëtimi, shoqata Nexhat. Ke dëgjuar ndonjëherë për shoqatën Nexhat? Po, kam dëgjuar që i ndihmon njerëzit. Aha. Dhe Mundohemi me pak fjalë. jo, pse i ndihmon gjithmonë. Faleminderit. Atëherë, kjo broshura flet për bashkëpunimet që kemi patur si shoqat me refugjatët iranianë të cilët kanë ardhur në Shqipëri dhe jetojnë në organizatën Mujahedin dhe një pjesë e tyre janë larguar. Për Mekun ke dëgjuar diçka në portalin internet? Po, i kam dëgjuar që sillen shumë keq me njerëzit. Që rreth izoluar. Po, i mbajnë të izoluar, i trajtojnë shumë keq. E kuptoj. Atëherë, meqense pas ke pak informacion rreth Mekut edhe shoqatës Nexhat, që unë e vlerësoj shumë këtë gjë, ke dëgjuar rreth kulturës iraniane dhe a kemi të përbashkëta ne si shqiptar me kulturën e kujdesim shumë për to, si ne si ato. Për ushqimet, erzat, i kemi të përbashkëta. Ëmbëlsirat, baklavan, që i bëjmë të dy, palët. Tjetër, muzikë iraniane ke dëgjuar ndonjëherë? Po, kam dëgjuar. Ka një këngë që të pëlqen shumë apo nuk i ndan dot? Jo, nuk i ndaj dot. Filma iranian ke parë? Po, kam parë. Aha. Janë shumë bukur. Okej. Faleminderit shumë. Kënaqësi, faleminderit.